Më pëlqen ta quaj muajin dhjetor, muaji I dashurisë. Të gjithë japim dhe marrim dashuri me njerëzit tanë më të afërt, rreth familjes tonë, tryezës, por dëshiroj gjithmonë që të shohim përtej shtëpisë, përtej familjes së vogël dhe të madhe, tek njerëzit të cilët kanë më tepër nevojë. Kam vënë re që gjatë këtij muaji janë të shumta iniciativat të ndërmarra nga persona të cilët duan të përgjigjen e duan të gjenden pikërisht këtyre familjeve. Do të bisedoj sot me Ana Zacharian, drejtuese projektesh, për një iniciativë shumë të bukur që ka nisur në mënyrë shumë spontane, me dëshirën e madhe dhe me dashurinë e madhe, për t'ju gjendur me diçka të vogël fëmijëve të qarkut të Kukësit. Mirë se vjen. Mirë se ju gjej. Faleminderit. Shumë e angazhuar me projekte të tjera, por ke dashur që të jesh edhe pranë fëmijëve. Shumë e vërtet është kjo, sepse puna që ne bëjmë në teren, gjithmonë na vë përballë njerëzve dhe ndonjëherë ti ke plane të tjera, ke për të realizuar programe të tjera, por gjithashtu ne nuk mund të ndajmë dot dhe të qenurit njeri. Dhe shpesh jemi mjaftë ndjeshëm ndaj problematikave, ndaj fëmijëve me që nuk mund mos kenë mundësi shumë të mira ekonomike, sociale, apo të rinj. Kështu që gjithmonë përpiqemi që brenda punës që bëjmë të integrojmë edhe po themi nisma edhe aksione të cilat disi ndihmojnë edhe njerëzit. Cili ishte ai momenti që vendose se do të bësh diçka, sado e vogël qoftë, për fëmijët e qarkut të Kukësit? Në fakt, çfarë të orientoi drejt fëmijëve veçanërisht? Se e kam artikuluar edhe kur kam bër thirrje, po themi, edhe në rrjetet sociale. Në fakt ishte një ne kishim tjetër aktivitet në Kukës për të përmbyllur vitin. Dhe rastisi duke parë kalendarin bashkë me vajzat e ekipit kujtohemi që, okay, është një javë para, do me thënë, janë krishtlindjet, neve si mund të bëjmë që të bëjmë diçka ndryshe me njerëzit atje, sidomos me fëmijët. Dhe falë këti aktiviteti të vazhdushëm që ne kemi, po themi, në këto zona, Peshkopia, Kuksi, apo Bureli, kemi qënë mjaft aktiv me të rinjt atje, por Kuksi ka dhe një veçori që ka goxha probleme ekonomike. Ma dje dhe me statistika njihet që është një nga zonat, po themi, qytetet më të varfra. Dhe në këtë kuptim, atëhere thamë, okej, do bëjmë aktivitetin për të rinjt, por më përpara do kujdesemi që të krijojmë një atmosferë për fëmijët. Kështu që fal bashkëpunimit që ne kemi atje edhe me një qendër që është për këshillimin e grave, bashkëpunuam, ata na dhanë të dhënat e fëmijëve të cilët neve mund t'i mbështesnim. Dhe vendosëm që të organizonim, të mobilizonim të njohurit, antarët e organizatës, të tjerë individ të cilët u sensibilizuan edhe nga postimi në rrjetet sociale. E vërtetë që ka një ndjeshmëri të shtuar, veçanërisht në muajin dhjetor, për të përgjigjur ndaj thirrjeve të ndryshme që janë bërë, për të ofruar. Është shumë e saktë kjo, sepse njerëzit natyrisht si pas mundësive, po gjithmonë duhet jemi të ndjeshëm në fakt, duhet jemi të përulur edhe ndaj nevojave të njerëzve. Natyrisht ne jemi të gjithë njerëz që kemi, se cili nga ne ka nevojat e ti, ka prioritetet, por nëse diçka ja dedikojmë dikujt që është më në nevojë se sa ne, kjo jo vetëm, natyrisht nuk zgjidh problematikat që ai person ka, apo ai grup njerëzish ka, por gjithsesi tregon një lloj afërsie, dhuron dashuri, por gjatë atij momenti dhe vetë merr një lloj, është një ndryshim edhe brenda vetë individit, sepse është edhe një reflektim, është një reflektim
për momentin që të tjerët janë përballë jush, por dhe nevoja që nuk i dihet. Pra jeta mund të të sjellë edhe në ato situata. Kështu që në këtë aspekt edhe vajzat e ekipit u ishin shumë entuziaste për ta bërë, pavarësisht se nuk ishim koshiente, duke qenë që ne nuk jemi organizatë humanitare dhe nuk kemi as strukturën, infrastrukturën përgatitur, dhe nuk ishim koshiente për atë që na priste, kështu që na u desh të spostonim shumë agjenda të tjera që të mereshim gjatë gjitha sa jave, por na krijoi një mundësi shumë të bukur edhe që të shkonim, po edhe të blinim, po edhe të kontaktonim njerëz, po edhe shpeshherë dhe të mbanim kutia, të sillnim në zyrë për të paketonit pastaj, të organizonit. Megjithatë ne i kërkuam të gjithë njerëzve që të mos na i sjellin në atë formë. Kjo ishte një gjë e mirë, sepse shumë prej individve u përgjigjen i kishin paketuar vetë, dikush më tha, një zonjë tha, shiko, unë kam vendosur ca veshje për mosh 12-13, kam futur një çokoladë, kam shkruar një kartolin, dhe ne vetëm i vendosëm në qese, dinim kush janë 16, 15, 14, 13, dhe që të mos kishte surpriza të pakëndshme kur të shpërndashin. Absolutisht, pra që ti përgjigjeshin moshës dhe kërkesës të personit që do t'i merrte. Jo vetëm, por edhe për të qenë ne të drejtë me secilin. Pra nuk pam emrat, se ne as nuk i njihnim, por thjesht thonim, kush është 13? 13, ja 13. Dhe në këtë formë vendosëm edhe, po themi, mënyrën si i sistemuam, patëm disa kompani që i kemi antarë të organizatës, një kompani pregatiti një pako me mbëlcira, me kek, biskota, pra që ata mund t'i qonin në shtëpi edhe për familjen. Një kompani tjetër pregatitën të gjithë antarët e asaj kompanije, sepse është kompanije re softuerike, ata pregatitën dhurata. Dhe punojësit se cili kishte sjell nga një dhuratë. Të tjerë pastaj dhuruan fond dhe me ato fond neve morëm një, ne i quajtëm paket higjenike në kuptimin shampo, pra këto çfar i duhet po them një individi për kujdesin e higjienës. Këto ishin, do me thonë, i bëm edhe një pritje, po themi, një fest të vogël me ato fëmi, tek një bar në Kukës. Ajo që ishte interesante, sa fëmijë ishin pjesëmarrë? 55. 55 fëmijë, vetëm për fëmijët apo u shoqëruan edhe nga prindrit e tyre? Aty erdhën dhe prindrit. Qëlloi në fakt ishte një ditë, Zoti kishte hedhur gjithë shiun atë ditë. Dhe ne u nisëm, rruga ishte, do me dhe nuk e dini, luteshim që okej, shala po shkojmë, se në njerë mund blokojsh në rrugë. Ja, i shojmë, nga shoqërojmë pamje, ndërko që ju nga të regoni këtë episod. Kur mbritëm atje, nuk e di, në base një o 10 o 15 nga fëmit, nuk arritën të vini, sepse ishin nga fshatrat, për rreth, dhe nuk ishin mundësi që të vini, por pjesa tjetër erdi, ajo që ishte e bukur është që ne i vendosëm, i kërkuam, basi bëm prezentimin ton, unë shoqërohesha nga 7 të rinjë, të cilët, ata janë dhe mentor, që neve bëjmë trajnimet për të rinjë të bashkë, dhe se cili për i tyre prezentoj veten. Dhe ndërkohë, unë i kërkova fëmive që, po mirë, ju do prezentojeni tani, dhe a keni dëshirë të nashkruni ndo një kartolin, diçka, një mendim, qëfar do një ju të bëheni, dhe pjesa më e madhe e tyre ishte shumë pozitive me zi priti që të nashkruanin. Disa djemë nuk doni që t'i ledzohesh kartolina, edhe unë i prem masollën të palosur kështu ma hitni në dorë, dhe unë i prem tova që okej, unë kur t'i ledzoj nuk do t'ju apërmënd emrin. E qëfar bën për shtypje, sepse unë i kam bajtur ato, do të pregatis një kolaj të pjesve që ata kanë shkruar, dëshirat që ata kanë. Një pjesë do një të bëshim futbolist, dikush ta polic, dikush arkitekt. Një fëmijë bëri për shtypje, kishte shkruar, mund t'ishte 9 vjetë që mduket, nuk e kujtoj eksakt moshën. Unë dua të bëhem gjykatës që të ndrejq të gjithë padrejtësit e vënditim. Sa e bukur. Shumë e bukur. Të gjithë mbetëm të emocionuar nga ajo që, do me thënë,
edhe fëmijët, okay, jetojnë, po jetojnë bashkë me ne, dhe ne dashur pa dashur I kemi bërë ata pjesë të problemeve tona. Edhe kjo është për të ardhur keq. Kjo është një mënyrë edhe për të reflektuar ne prindrit për qasjen që duhet kemi dhe për mënyrën se si ndoshta duhet të rezervohemi deri në pikë të caktuar që fëmijët jenë fëmijë dhe të mos jetojnë me probleme të mëdha, por nga ana tjetër është e paevitueshme edhe e pamundur që të fshehësh realitetin që jeton çdo ditë. Po, është e vërtetë. Unë në fakt do ta veçoja nismën tuaj nga të gjitha të tjerat, sepse e organizuar në një kohë shumë të shkurtër, ka përcjell dashuri shumë të madhe. Zonjana, ju falenderoj shumë që sot u ndalët në vilën 24 për të sjell modelin tuaj e për të na kujtuar të gjithve se nuk duhet shumë kohë, por duhet dëshira dhe një zemër e madhe për të bërë dikë tjetër të lumtur. Faleminderit. Edhe unë ju falenderoj për ndjeshmërinë. Uroj të keni vazhdim të mrekullueshëm të ditës. Miru pafshim.